Ju përshëndes, jemi në emisionin në Box to Box, do të flasim ditën e sotme për sigurinë ushqimore gjatë sezonit turistik, por edhe fenomenin, pra, atë që ndodh me çmimet gjatë kësaj periudhe, çmimet të cilat njohin një rritje në fakt dhe nuk mungojnë rastet e abuzimit. Kam kënaqësinë që të kem në studio zotin Hasan Stafa, kreu i zyrës për mbrojtjen e konsumatorit. Zoti Stafa, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, mirëdita. Fillimisht duhet ju pyes se sa rëndësishme është siguria ushqimore, zoti Stafa. Pa diskutim është gjatë gjithë nuk ka kohë, le të themi, për sigurinë ushqimore, por gjatë sezonit turistik, sa rëndësishme është? Po, natyrisht ne duhet ta fillojmë me një mesazh pozitiv, sepse të pakën deri me datën 24 qershor, janë 5.164.000 pushues turistë që janë futur nga deti, ajri dhe pjesa tjetër territoriale në Perdogana. Dhe natyrisht duhet të shpreh dhe të falenderoj dhe gjithë shqiptarët bashkombësit tanë, kryesisht në qendrët e Europës, në Gjermani, që dhanë një mesazh shumë të mirë me kulturën, identitetin e tyre. Do të thotë që do të është i pasqyrë një reklam shumë e mirë për Shqipërinë, kush janë shqiptarët, çka kulturë kanë shqiptarët. Natyrisht në mënyrë të importojmë në një farë mënyrë atë sensin pozitiv për sjellje sa më shumë turistë në vendin tonë, sepse turizmi është thyer në një nga faktorët kryesorë të ekonomisë shqiptare. Rreth 14% të GDP-së për vitin 2023 dhe pritet 14.4% të arrijë vit GDP-ja, që do të thotë ardhra më shumë për shqiptarët, do të thotë pasuri më shumë për shqiptarët, zhvillimi i biznesit, zhvillimi i inteligjencës, zhvillimi i edukimit, zhvillimi i konsumatorit. Por pa diskutim sfid në këto, pra sfid gjatë kësaj periudhe, duke qenë se ne ky është viti i dytë që përballemi me një numër të lartë turistësh, sfida është pa diskutim siguria ushqimore, por edhe fakti që të mos i zhgënjim, le të themi, edhe një nga këto komponentët është edhe abuzimet që ndodhin me çmimet. Një muaj gjysmë pas viti i keni ngritur si shqetësime. Fakti që ka diferencime për turistët, një muaj gjysmë përpara ne bëm një monitorim kombëtar, duke filluar nga Shiroka deri në kur e keni bërë këtë? Ne Konispol. Një monitorim para fillimit të sezonit turistik. Pra duke filluar nga data 14 prill deri me datë 25 maj. Pra ishte një rreth një muaj gjys, një monitorim kombëtar duke u bazuar ke gjithë problematika që është ndeshur për vitin 2023 në sezonin turistik. Edhe pra cilat janë nëse mund të duke filluar me problemet e tregut, me problemin e sjelljes, problemin e etikës, problemin e gastronomisë dhe më në fund çfarë është më e rëndësishme, që është fenomeni më negativ që ne kemi cilësuar të pak ndoshta konstatuar deri sot, është një farë mënyrë mashtrimi që bëhet me çmimet e konsumatorët. Qofshin konsumatorë këto që janë turistë të huaj, por edhe turistë vendas. Dhe kjo është diçka negative, pra duke filluar, po e filloj me rezidencën time Krujën, po e filloj me Shkodrën, Lezhën, Durrësin, Firin, Vlorën, Sarandën, Pogradezin, është i njëjti fenomen. Pra e më përdorën disa standarte një parë mënyrë. Qëfar të mashtrim me çmimet? Janë operojnë me çmime disa herë më të larta në raport me vlerën që jo, kanë, operojnë me çmime të diferencuara që do të thotë po, në një pjesë për një turist, në një pjesë të subjekte çmimet janë shumë të larta. Duke filluar kryesisht pjesë e bregdetit, duke filluar me atë që është e para e shëndetit, e para jetës tek uji i pishëm. Pra të blesh një shishe gjysë litroshe, 200 lekë ose 2000 lekë në Orikum, për shembull, dhe supozojmë në Himar, apo në Sarand, apo edhe këtu në zonat e Kavajës dhe Durrësit, kjo është një fjalë, një mashtrim i madh për konsumatorët. Ne fatmirësisht duam falendëruar kompanitë e prodhimit të ujit pishëm, sepse nuk kanë lëvizur çmimin nga viti 2022, 2023 dhe 2024 që jemi, nuk e kanë lëvizur çmimin. Pra çmimi më i lartë një shishe uji, po e fillim me 0.5 litër, është 26 lekë ose 260 lekë të vjetra. Pra maksimalisht me fitu 100%, i bje të ashesh 500 lekë të vjetra. Po jo të ashesh 500%, të ashesh 1500 lekë, 2000 lekë. Kjo është një abuzim shumë i rëndë. Ai për momentin konsumatori atë ditë ti e mashtrove, i fitove të 5 lekë pisa, para ma ti ke larguar, jo një konsumator, ti ke larguar, ose pushu, ose turist, ti ke larguar disa njërës, sepse edhe e merë informacionin, a e disë qëfar qëmimesh ofrohen, qëfar situatë ekonomike është, qëfar cilësie blenë, ose qëfar cilësie dëshëron, dhe pra rezikon kjo në një farë mërë të pjoj edhe turist të pak naqur, le temi, dhe turist që ndihen... Absolutisht e ka dhe ke kjo pjesë, pra ne prenej bëjmë në kuptime saj një monitorim 24-24 për të minimizuar sa do pak
në fjalë këto fenomen negative, sepse këto prishin këtë sistemin e, ose zinxhirin aty imazhit pozitiv që është krijuar për gastronominë, për shërbimin, për produktet, për turizmin, për cilësinë, për qetësinë publike, për shërbimin shëndetësor. Mm-hmm. Pra është një rrjeti të infrastrukture që funksionon mjaft mirë. Pra organizmat e shtetit, duke filluar Institutin e Shëndetit Publik, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë, Drejtoria e Qarkullimit Rrugor, institucionet e shëndetit publik në përqarqe, në zonat që mbulojnë atje, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit me degët rajonale, autoritetet e mbrojtjes konsumatorit që kemi në çdo pikë dhe në çdo zonë, pra janë bashkuar bashkë një grup i përbashkët, monitorimi, investigimi për të luftuar këto fenomene negative. Por natyrisht nuk do të caktojmë nga njëri për çdo subjekt, se janë rreth 4200 subjekte që shërbejnë sot në plazhet shqiptare apo në bregdetin shqiptar. Pa diskutim, këto fenomene negative funksionojnë gjitha, duhet edhe pak ndërgjegjësim nga natyra. Po kjo ndodh me produkte të caktuara, sepse ju vetë produktet e caktuara kryesisht apo ndodh kryesisht tek gastronomia. Eso po zëm tek gastronomia. Në produktet e mishit, në produktet e qumshit. Ai bën një gatim ditor, ai pret që të shkojnë 100 turista. Realisht ka shkuar 20. Sepse ka dhe subjekte tjera, ato do me zgjidhë dhe do adreson aty ku ato mendojnë që gjendja është më e shishme dhe më e mirë. Po ajo 80 racione që ngelin, ato 80 racione nuk duhet futen frigorifer, të lingrohen dhe t'i ofron dikujt nesër konsumatorit, turistit, t'i ofron si produkt i freskët. Ka raste të tilla, pra jo vetëm që i humshia dhe denaturohet. I humshia dhe denaturohet si produkt. Po ai kthehet në një produkt toksik. Ai mund të helmohet, mund të kontaminohet. Ne kemi pas, kontaminohet, helmohet, mos helmimi kontaminimi është. Oh. Ne kemi pas 6 metra të vitin tjetër dhe kemi pas 6 metra që janë penalizuar dhe ndëshkuar rënd shkaktarët. Por ama ne duam që mos ndodhë, që të mos ndodhë, duhet të ndriçohet vetë biznesi, vetë subjekti, nuk arrihet fitimi për 3 muaj ose për 4 muaj, sa për 3-4 vjet. Pra duhet të jenë më racional, duhet të jenë më kujdesshëm, të shohin në çmimet e tregut, të shohin të ardhurat e përfryrim të shqiptarëve, të shohin të ardhurat atyre turistëve që vijnë, se më të vërtetë ato dalin pesë turista në për ekrane ose në mikrofone dhe thonë që çmimet janë të pranueshme. Po natyrisht janë pranueshme për ato, sa i pranueshëm për ato sa i merr 2000, 2500, 3000 euro pagën mujore. Nëse një shqiptar që rezervon një vit për ato 15 ditë, nuk arrin ta përballojë. Ai duhet marr bukë me vete, të marr domate me vete, të marr djathë me vete, pa ai pasaj nuk është pushim, nuk është turizëm, nuk është në kuptim të saj leje për të pushuar dhe për të fituar energji të umbra. Ai është nga halli për të plotësuar një thjesht një dëshirë ose më tepër pjesën e familjes ose të fëmijëve, për të çuar atje, po nuk i po, kur i keq ushqen dhe nuk gjen atë që ai pret, atje do të thotë që nuk kemi ato standarde që kërkohen dhe pritet në Shqipëri. Ne ju bëjmë thirrje biznes. Ju e njihni terrenin, keni vite pra edhe si drejtuesi zyres për mbrojtjen e konsumatorit, por keni vite po ashtu që monitoroni tregun, që bëni këto vëzhgime, haseni gjithnjë pra në çdo sezon turistik kryesisht, sepse fokusin duhet ta vendosë këtu, duke qenë se ka një bum gjithnjë në rritje të vizitorëve tuaj që vinë në Shqipëri pra. Hasemi gjithnjë me të njëjtat problematika çdo vit, apo ka ndryshuar, apo janë më të pranishme këto probleme? Natyrisht, ne jemi... Unë me për të kuptuar pra që pse nuk kemi ende një ndërgjegjësim nga ana e bizneseve, pra një reflektim nga ana e tyre, pse nuk kemi një reagim nga ana e institucioneve në përgjigje të kësaj situatës, pra për të kuptuar se si mund të ndërhyet dhe për ta normalizuar situatën. Unë thash në... Unë që mund të cilin një farë mënyre edhe praktisje. Unë kam 26 vite që punoj si ekspert i mbrojtjes konsumatorit, pra kam një karrierë që nga fillimet e viteve kur filloi për herë të parë çështja dhe strukturat konsumatore. Por natyrisht kemi një përmirësim, pra 2004 është, si themi, jo vetëm thjesht. Pra ndër vite ka njohur përmirësim, por jo ka njohur probleme abuzive me çmimin. Janë bënë jo përmirësim, po janë bërë reforma dhe hapa galopant pozitivisht në mbrojtjen e tregut, në mbrojtjen e konsumatorit, ndryshimin e biznesit, ndryshimin e konsumatorit, ndryshimin e strukturave, bashkëpunimin e strukturave, po ne gjithmonë flasim për fenomenet. Fenomenet janë pak, po imazhi që prish një negativitet merr imazh shumë të shpejtë, merr negative dhe pjesë e mirë. Ne duam që të mbrojmë atë pjesën e shëndosh, rreth 90% e biznesit shqiptar që punojnë sot në sezonin turistik, absolutisht janë brenda të gjithë kriterëve, janë brenda të gjithë standardeve, duke përjashtuar 10% që janë korrigjime për të bërë, dhe është pjesa e mashtrimeve që bëjnë nëpërmjet çmimeve. Tek pjesa tjetër, cilësinë, sigurinë, shëndetin, ambientin, sigurinë publike, sigurinë
edhe jashtë pjesës së territorit ku ato akomodohen ose banojnë, pra këto janë standarde të përmirësuara, janë standarde të cilat janë në kuptim të saj standarde reale, ashtu siç i gëzojnë gjithë bashkëqytetarët e Bashkimit Evropian, se nuk ka gjë më tepër, as Majorka, as Antalya, as Korfuzi, as pjesa tjetër. Mund të luftohet, nëse mund të përdor këtë term, abuzimi me çmimet. Sepse një tregu lirë, se cili e përkaton vetë... Absolutisht, po, në tregun e lirë, slogani kërkes ofert, është diçka në fjallë që pankushon këto fenomenet negative, ka ardhë kohë për të bërë dhe një ligjë. Ligjë i tavanit, ligjë i dyshemes dhe i tavanit shmimit. Pra të ketë një limit, ku aj të ketë hapsirën dhe mësin, për të prodhuar, për të shitur, për të fituar, dhe për të hedhur në arkën e shtetit, atë në fjallë qarë, a i meriton fjallë që të fitojë. Oshtë pra, orë ka ardhur koha dhe ne kemi bërë propozim, bashkë me drejtorinë e tregut të mbrendshëm. Pra kemi bërë një propozim për vendosjen e çmimeve dyshemë dhe çmimeve tavan. Po, absolutisht e të ketë, sepse nuk mund të shesh, supozojmë 50 gram një simite, në fjallë në Tiranë është i 100 lekë, 2 vjetra, në Saranë është i 200 lekë, 300 lekë vjetra. A i mjëllë është, ke ato 4 kompani që ne i kemi fatkeqisht gati janë monopol. Po në fjallë ato janë dhe ato dhe i diku paluin me shmime të tregut, janë me shmime të abuzive, po nuk mund të abuzohet në këtë formë. Në themi që pra duhet një formë, duhet disiplinuar gjërët. Nuk e se supozim një kilogram shalqi, 25 lek në Tiranë dhe 20 lek e supozim tjetë, ose 50 lek tjetë në Durrës, në Bregdet. Pra, a nuk ka argjuar asgjë, edhe ai po jeshon prodhuesi, tregtari po jeshon aty në vend, thjesht për pra nuk është se justifikohet kjo gjë edhe me kostot. Nuk justifikohet me mungesë prodhimi. Aq më tepër kemi një vish shumë të mbar të prodhimeve të perimeve, edhe të frutave të stinës, natyrale. Pra, është një prodhim i mbar që i plotëson kërkesat dhe nevojat e tregut. Nuk është nevoja të abuzohet dhe të përfitohet në këtë formë ose në këtë mënyrë. Ne themi janë tregtarë matrapas të veçantë që e bëjnë të pjesë... Po, por ato prishin ekuilibrat në tregë. Që bëjnë të pjesë negative. Ato prishin ekuilibrat, kryojnë ato imajin e keqë, duke... Jo pjesat tjetër. Se flasim për zonin turistik. Jo kotë përmenda dhe edhe ashtë model. Pa bo reklame edhe ashtë model. Kompanit kryesore të prodhimit të ujtë në Shqipëri. Ne kemi parë këto ditë në zonë shkollash, kemi parë policë, kemi parë strukturat tjere duke dhonë nga temperaturat e larta, duke dhonë shishe ujë falas. Pa këta kompani i kanë falu këto, në kuptim me atë zemër masin e tyre, duke parë situatë njërën tjetën, pra kanë dhënë diçka, për t'i ofruar një moment vështirë nga temperaturë e lartë, kalimtarve, njërëzve të fmive, të pleqve njërën tjetën, aty ku e ka zonë për i moment e supozim temperaturë, pra i kanë dimuar me një shishe ujë, po një shishe ujë sot në këte kohë shpëton jetë, po jo i shishe ujë të shqitet 1500 lek, 2000 lek, se nuk e blej dot, a i do të blej, se ka jetjen, e ka domozdosh me dehidratimin, pra më nuk ka qepin për të blej, ose nëse të blej shishe ujë, do hajti shka me pak, ose do hajti njërin vakt. Pra do të themi që këto fenomene, naturisht e duen përmisuar, por dhe duen dhe shkuar. Ne po më thashe njërë, ne po shkojmë, po përgatishme një raport kombëtar të investigimit të tregut në periudhën e sezonit turistik. Në të gjitha zonat e Shqipërisë, në gjithë territorin, dhe jo vetëm kaq, por edhe në gjithë marketet, hipermarketet, big marketet, qoftë në Tiranë, qoftë në gjithë Shqipërinë. Po përgatisni një raport kombëtar me konstatimet tona, se çfarë ndodh? Shko sot në një market, çmimin atje e ka të deklaruar 20 lek ose 200 lek, ku shko ke kasa e ka 300 lek. Pra është një vjedhje, është një qërintim, është një... Keni hasur dhe në tani rast të tila? Absolutisht kemi hasur. Këte janë reklama mashtruese, janë abuzive. Këte janë vjedhjet pasur. Tani cili do tjetë qëllimi i këti raportit? Ke njëra pjesë. Dhe pjesa tjetër, në ku shkojmë marim një produkt atje, marim dhe një faturë. Tek produkti, për kras shmimi që paguim, për produkt që ka vendos monopoli të legut, ne paguim dhe 20% të vëshë. Kjo 20% të vëshë, mere dhe shkon në arkë në shtetit, edhe shumë mirë që shkon në arkë në shtetit, sepse të ardhët e tjere që të kryohen për stresat nevoj, për pensionisë, për stresën vulnerabil, nga këta të ardhët kryohen që gjitha pak tu, pak atje, pra ata fute në arkë. Pra më mësarim pjesën tjetër, se shteti, po i subvencionohet e 20%, po i e këthem po trektarit, trektarit ma vjetë mu, pjesërisht e qoke shteti, se nuk e të qoj 100%, bravo,
Kupton? Po pjesërisht edhe mundohet të manipuloj dhe të falsifikoj dokumentat e veta. Pra nuk e raporton gjirin ditore të plot. Qose bën supozim 20 milionë e qon 5 milionë. Dhe 5 milionë, 15 milionë, 20% që 15 milionë ka shkuar në xhepin Nadim Atarpas aty që ka abuzuar me çmimet dhe me konsumatorin çdo ditë. Pra raporti kontar duhet të ketë masa të shtuara. Raporti kontar do ketë faktin që duhet të ketë hetime në momentin që ka masë me çmimet. Në fillim të marshit të 2024-s, kur ne filluam investigimin kombëtar, pra për të shkuar në një raport kombëtar, ne kemi regjistruar të gjitha bizneset me gjenje faktike të tyre, me duke pa dhe infrastrukturën, pajisjet, cilësin, sigurin, ambientin, për sigura pjesën e shëndetit, cilësin dhe pjesën e shëndetit. Dhe pjesa tjetër pasa kemi pa dhe dokumentën, si dokumentonë, që qarjep kjo, qa shmimesh, si shkohet e në restorantet të bjeri faturën fund me shkrim dore, kushtonë e së pozim 50 euro e 100 euro, ti du të mbjesh atë mu menun, duke parë menun, atëherë dhe unë si konsumator, do orientohem, do shof gjepin dhe do bëjt gjithjen. Pa pretenduar pasaj për pjesën cilësinë e tjere që i përmena në fillim të intervistës. Pra janë diçka që ne po shkojmë drejt saj, duke evidentuar këto raste dhe këto shkelje, natyrisht të kalojnë të gjitha drejtorive së rrezikut në autoritetin kombëtar të ushqimit, së bashku vjen për të rekomanduar, për të çuar drejt asaj, për të penalizuar këto subjekte abuzuese. Sepse po na prishin këto gjitha të imazh të mirë, gjitha të biznes të mirë që kemi, gjatë ushqime të mira që po. Kjo është ideja, pra sepse secili nga ne mund të ndeshet me raste të tilla, me fenomene të tilla. Duhet të them, si reagojmë dhe si përgjigjemi ne ndaj këtyre shitjeve. Po, pra, dhe duhet të them se plani masave duhet bazohet në ndërshkrim me për ata të cilët në dyshi penalizime, në penalizime. Pra për një javë janë 7 subjekte në penalizuar sot. Pra po them deri sot, brenda javës, brenda 7 ditësh, janë penalizuar 7 subjekte. Pikrisht për këto abuzime që bëjnë, qoftë cilësia, siguria dhe çmimi. Pra është diçka që edhe një herë po themi, ujë të pishëm, bukën, produktet që janë edhe duhet, bazike. Absolutisht janë më domosdoshme dhe më të konsumueshme. Për këto duhet ketë informacion të mjaftueshëm, mos ketë dallime mes turistëve, mes konsumatorëve, është Kosovar, është i Shqipërisë Jugut, është i Shqipërisë Veriut, është nga Suedia, është nga Zvicra, mos ketë dallim. Qytetari është një, turisti është një, të ka respektuar, ka xhepin, jep informacion e dur, veri ushqim të sigurt, ai do paguaj, do marr faturën, do thotë miropashën, do të çojë edhe imazhin e mirë atje ku shkon. Ndërsa kundërta totalisht fjalë një sot, një nesër, një pas nesër, ato kthejnë një imazh negativ që ne kur nuk e duam dhe pretendojmë që... Edhe që është vështirë ta zhbush pasaj ato që... Edhe pretendojmë që s'do ta lejojmë kur. Krijohet, pra. S'do ta lejojmë kur, sepse do t'jenë masat më të ashpra. Ndaj kujdo që shkel ligjin e konsumatorit, ligjin e ushqimit, ligjin e cilësisë sigurisht, ligjin e qumshit, ligjin e ambientit, dhe gjykoni që duhen intensifikuar kontrollet veçanërisht gjatë sezonit. Absolutisht duhen intensifikuar. Se pothuajse në 61 njësitë vendore së bashkitë e mëdhaja të vendit. Në pjesën më të madhe tyre janë ngritur zyra ose agjensitë të mbrojtjes konsumatorit. Ato nuk po ndjen fare. Ka një veta, dy veta, tre veta, ka hapë një sektor atje i mbrojtjes konsumatorit, a nuk di që një qatë dhe tyre funksioni ka. Mirë që zdi. Po, a merë pagën nga këto taksa pagusit? A merë pagën nga shqiptarët, nga këto turistë, nga këto njërës? A merë po? Po të pak në orientohu. Shko më shtetu ke i strukturë tjetër, shko ke autoriteti ushqimit, ke shëndeti publik, ke medisi, ke konsumatori. Bojnë bashko këto tre mujë, bashkë ma tonë fjallë, shko të pak në mësot dhe për vete, po mësot dhe tyre të uje, po jep dhe i kontribut. Qarë mund të bëshë, qarë duhet të bëshë për vitin tjetër? Që kushtë është edhe pjesa jote që të konë zbatështë njëshin? Po kur këto në fjallë nuk ka njësë profesionistë, nuk njëhet ligji, dhe kush njëhet ligji, lihet shtek për abuzim. E qartë. Edhe le të shpresojmë që do të ketë më tepër kontrole gjatë kësaj periudhe, pra për të siguruar edhe për të garantuar sigurinë ushqimore, edhe pa diskutim për të shmangur këto raste të abuzimit sa i takon çmimeve, mashtrimet siç edhe ju e cilësuat, në mënyrë që të mos krijohet ai imazhi i keq për Shqipërinë, duke qenë se jemi duke përjetuar për të dytin vit të radhë si një bum turistik. Zoti Stafa, unë ju falenderoj, kënaqësi që ishit. Ishte kënaqësi edhe për mua dhe i siguroj konsumatorët se 24-24 ne do jemi në krye detyrës, në krye punëve tona, në mënyrë që mos e prishim këtë imazh që kemi fituar, mos i prishim këto standarde që kemi fituar, mos e prishim këtë ekonomi që me pak vështirësi po vazhdojmë e ngrejmë, edhe pretendojmë që ta ngrejmë në nivele të tjera, në mënyrë që të kemi të ardhur dhe në kuptim të asaj jetë sociale më të mirë, edhe ju uroj pushim të këndshëm edhe ju
faleminderit. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi në pjesën e dytë për të folur për sektorin e blegtorisë, i cili duket që është futur në një krizë për shkak të numrit apo reduktimit të ndjeshëm të numrit të bagtive. Pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio.